Përshëndetje dhe mirë se erdhët në Kronos. Kryefjala e këtyre ditëve është hetimi që prokuroria e posaçme ka nisur për mënyrën se si janë privatizuar pronat e forcës detare gjatë 6 viteve të fundit. Spak gjatë javës që lan pas, por dhe këtë javë ka thirrur dhe ka pyetur drejtues dhe ish drejtues të lartë të ushtrisë. Ndërsa shkallët e prokurorisë i ngjiti edhe ministrja e jashtme Olta Gjaçka, e cila është kallëzuar për shpërdorim detyre në kohën që ka mbajtur postin e ministrit të mbrojtjes, nga ish drejtuesi i forcës zetare Artur Meçollari, pikërisht për mënyrën se si është privatizuar baza e Sarandës. Prokuroria e posaçme është në kulmin e hetimeve për bazën e Sarandës pasi e ka vendosur edhe nën sekuestro. Gjatë kohës që zhvilloheshin këto veprime hetimore të SPAK, një tjetër pronë e forcës zetare i është vënë syri nga privatët. Bëhet fjalë për ish depon e minave detare në Porto Romano në Durrës, një sipërfaqe prej 52.000 metra shkatror. Një kompani private është duke punuar aty për të zgjeruar veprimtarinë e saj në një port privat që ndodhet aty. Por këtë e ka bërë duke mos marrë leje as në komandën e forcës detare, por edhe as në Ministrinë e Mbrojtjes. E çuditshme në këtë histori është mosreagimi i këtyre dy institucioneve. Ne do të ndjekim një material filmik i cili na tregon të gjithë kronologjinë e kësaj çështje dhe më pas do të rikthehemi në studio me të ftuarin ton. Zyrtarët më të lartë që drejtuan Ministrinë e Mbrojtjes dhe Shtabin e Përgjithshëm të Ushtrisë janë thirrur para prokurorëve të SPAK për të dhënë llogari për kalimin në administrim të private të pronave të forcës zetare. Çështja ka më shumë se 2 vjet që po hetohet nga prokuroria e posaçme, por kjo nuk ka ndalur reksin e bizneseve për të zaptuar të tjera prona. Në zemër të bregdetit të Adriatikut ndodhen 52.000 metra katror tokë në pronësi të forcës zetare. Në zonën e Porto Romanos në Durrës, gjitur me portin tregtar të kompanisë koncesionare Porti MBM, që zotërohet nga Castrati Group, ishin disa godina që kanë shërbyer si depo të minave detare vite më parë. Për para vitit 1965, bëhet fjalë për në luftën e dytë botërore, ka qenë kamp përqendrimi i italianëve, biles ka pas dhe një monument për kampin e përqendrimit, por duket monumenti nuk është më, është hequr. Sot, pjesa më e mire tyre nuk janë më, disa të tjera me zi që ndrojnë në këmbë. Që nga gushti i vitit 2020, kompania koncesionare e portit ka nisur zgjerimin e saj në këtë pronë. Prona është e ushtrisë dhe pa leja apo kontrat që miratohet me vendim të këshillit të ministrave, nuk mund të prek askush asnjë fije bari. Këtu neve ku jemi, gjendemi në kufirin juk perëndimor të pronës. Dhe kufit e tjerë të pronës janë muri antik, është kufiri tjetër i pronës, kufiri verior, dhe rruga automobilistike është kufiri lindor i pronës. Pra si shiko, këto janë kufit e pronës dhe të cilin po janë duke u kryer punime, godinat janë dëmtuar, janë rafshuar një pjesë janë të dëmtuara, është janë hapur ose është gërmuar kodra brenda pjesës pronës 219. Kronos, pyetje dhe Ministrinë e Mbrojtjes se cili është status i kësaj prone dhe kush është pronari i saj. Ministria konfirmoi se pronësinë e ka forca detare. Prona numër 219 ish depo e minave detare. Porto Romano është pronë në administrim të forcës detare, e cila gëzon dhe certifikat pronësie për këtë pasuri. Nëse toga është në pronësi të forcës zetare, atëherë askush nuk mund të kryejë punime pa patur një kontratë të miratuar. Në fletorën zyrtare nuk ka zbotuar asnjë kontratë e tillë, dhe kjo konfirmohet edhe nga Ministria e Mbrojtjes në përgjigje të kërkesës për informacion që u drejtua nga Kronos. Aktualisht, forca zetare nuk disponon ndonjë kontratë dhënie me qira, emfiteoz të kësaj pasurie, dhe gjithashtu nuk disponon asnjë akt me të cilin është bërë kalimi i kësaj pasurie shtetërore drejt ndonjë subjekti privat. Nuk disponojmë ndonjë akt që ndonjë subjekt privat të ketë fituar të drejtën për zhvillimin e kësaj prone. Rregullat dhe ligjet nuk janë marrë parasysh nga kompania koncesionare e portit, të cilës toka i duhet për të zgjeruar aktivitetin e saj. Një pjesë e pronës po përdoret si terminal për parkimin e kamionëve, ndërsa gjysma e godinave të ish depos së minave detare janë prishur. Edhe në këtë rast nuk është përfillur ligji, i cili kërkon leje nga autoritetet vendore për prishje. Në të kundërt konsiderohet ndërtim pa leje. Pyetja që shtrojnë të gjithë, por edhe ish kreu i forcës detare Artur Meçollari, është se si ka mundësi që e gjithë kjo ka ndodhur për muaj me radhë pa e parë askush.
Unë ka pasur vetëm një histori me këtë pronë, duhet këtë që në maj vitit 2020, kur duke ndërtuar një rrugë kompania e cila, me thënë, administron portin, hyri në pjesën e pronës 219 dhe me njerë njoftova policinë ushtarake, policinë e shtetit, erdha vetë në vënd, takova dhe administratorin dhe u rivendos gjendja, u ndryshua pozicioni rrugës dhe u rikthye gjendja e pronës. Kronos pyeti Ministrinë e Mbrojtjes nëse është në dieni që në këtë pronë po kryen punime nga operator privat, por në shkresën e dërguar kjo përgjigje ishte harruar. Kronos i dërgoi një tjetër kërkesë ku i kujtoi edhe një herë pyetjen. Aktualisht, apo kryen punime në këtë pronë nga operator privat, por përgjigja sërish nuk ka ardhur. Një zyrtar i Ministrisë së Mbrojtjes tha në kushtet e anonimatit se janë bërë deri tani 3 kallëzime për shfrytëzimin e palishëm të pronës. I pari është bërë nga forcat detare në prokurinë e Durrësit në datën 13 gusht 2020 dhe 2 kallëzime të tjera janë bërë në datën 9 shkurt 2022 dhe në 17 nëntor po të vitit 2022. Pavarësisht kallëzimeve të bëra, mbetet e paqartë dhe pa përgjigje se si është e mundur që toka nuk është rrethuar dhe nuk është marrë në mbrojtje as nga policia ushtarake dhe as nga policia e shtetit. Prona me numër 219 ish depo e minave detare me sipërfaqe 5.2 hektar, ndodhet jashtë planit të përhapjes së tokave të ushtrisë dhe mund të jepet për zhvillim tek privati, edhe pse ligji e lejon dhënien konform rregullave, askush nuk e ka zbatuar. Format janë mund të jetë me koncesion, mund të jetë edhe me qira ose të blihet. Domethënë këto janë tre forma të cilat mund të jepen. Deri në vitin 2020 nuk ka ndodhur. Deri në vitin 2020 nuk ka pasur asnjë domethënë kontrat për dhënien me qira apo me koncesion apo shitje të. Ministria e Mbrojtjes nuk ka hapur ankan për privatizimin e saj. Kompania nuk ka bërë kërkesë për përdorimin e saj, ndërsa fakti ka ndodhur. 52.000 metra katror me vlerë tregu 5 milion euro janë marrë nga koncesionari i portit. Në të gjithë këtë histori ka një fitues që është privati dhe një humbës shteti, i cili ka humbur tokën apo të ardhurat që mund të vilte nga një aset i tij. Rasti është flagrant dhe ndryshon nga baza detare Sarandës, ku njëra nga kompanitë që ka lidhur kontratë qiraje, Kastrati Group, ka ndjekur procedurën ligjore dhe ka marrë në administrim portin e Limionit me një vendim të Këshillit të Ministrave. Në rastin e Porto Romanos, kompania nuk ka asnjë leje. Skandali thellohet edhe më shumë pasi tregon se si kanë dështuar i gjizin xhiri autoriteteve që administrojnë pronat e ushtrisë, që nga vetë forca detare deri tek hallka më e lartë, shtabi i përgjithshëm i ushtrisë dhe Ministria e Mbrojtjes. Rasti analog është ai i bazës së Shëngjinit, ku pasi një privat nisi ndërtimin e një objekti, policia ushtarake vendosi të marrë në ruajtje pronën, duke bllokuar punimet. Ish depo e minave në Porto Romano është pronë e Ministrisë së Mbrojtjes, e cila ka dalë nga plani për hapjes në vitin 2010. Me këtë status prona duhet të ruhet dhe administrohet nga forca detare, por jo me efektiv që qëndron 24 orë. Procedura është e tillë, çdo ditë një ushtarak duhet të kontrollojë dhe të raportojë nëse prona është sënuar apo dëmtuar, apo po e përdor dikush tjetër. Si shtregojnë dhe pamjet, aty nuk ka më asnjë të ngjashme me një pronë ushtrie, godinat e depos dhe rrethimi jashtëm nuk ekzistojnë. Mbaj mend që më ka kaluar në dorë një informacion në atë kohë, po pa emër apo pa dokumentacion, ka qenë thjesht një shprehje në një dokumentacion që kam kaluar që ka një pretendent për pronësi në këtë territor, të kthyer nga kompensimi pronave, por nuk e di se çfarë është bërë, domethënë se si cili është statusi, di që nuk i është kthyer. Dhe prona ka qenë plotësisht në inventar të forcave detare dhe e hipotekua. Pamjet e marra nga Google Earth ndër vite tregojnë se punimet nga firma private kanë nisur në nëntor të vitit 2021. Disa muaj më parë toka ishte e gjelbër dhe depot ishin aty. Sot kemi këtë pamje. Gërmimet të dheut, gjysma e depove nuk janë dhe asfaltimi në krahun e rrugës, i cili shërben për parkimin e kamionëve, e gjithë prona në funksion të kompanisë private. Në një kërkesë për koment nëse ka referime në polici apo prokurori për elementet e veprës penale për zaptimin dhe ndërhyrjen në pronën e ushtrisë, nuk u përgjigj askush, as Ministria e Mbrojtjes, as kundër Admiral Adnan Agastra, komandant në detyri forcës detare. Megjithatë, Ministria e Mbrojtjes pranon se e njeh ligjin edhe procedurën.
Kjo pron është pjesë e inventarit të pronave të paluajtshme shtetërore në administrimin e forcës detare dhe në çdo rast që konstatohen se mbi këtë pasuri mund të kryen cënime të çdo lloj natyre nga persona të tretë, forca detare ndërmerr të gjitha veprimet e nevojshme ligjore në mbështetje të akteve ligjore dhe nënligjore të miratuara për këtë qëllim. Kompania Porti MBM operon prej vitesh në zonën e Porto Romanos, fillimisht me një kontratë koncesionare për ngritjen e një strukture portuale për lëndët hidrokarbure. Në vitin 2020, ku vendi ndryshoi kontratën duke i lejuar edhe aktivitetet të tjera tregtare në përpunimin e mallrave. Të kontaktuar nga Kronos edhe përfaqësues të kompanisë Castrati Group që zotëron firmën Porti MBM, nuk i u përgjigjën një kërkese për koment. Jemi rikthyer në studio me të ftuarin ton, zotin Arton Meçollari, ish drejtues i forcës zetare. Shumë faleminderit që pranuat ftesën që të vini. Faleminderit për ftesë. Ju keni bërë disa kallëzime në SPAK për disa baza ushtarake, të cilat janë privatizuar nga privatët. Tashmë po diskutojmë për çështjen e Porto Romanos. Çfarë është duke ndodhur në Porto Romano dhe a mundet që Ministria e Mbrojtjes edhe Komanda e Forcës Zetare të lejojnë këtë që po ndodh me pronën që kanë në administrim dhe që janë pronar? Nga pikpamja administrative, si që shpreha edhe më parë, depo e mine në Porto Romano është në administrim të forcës detare dhe është me hipotek. Pra, është e gjitha 5.2 hektar në administrim të forcës detare. Nëse do të lejoj një ndërtim, apo do të lejoj dikush që të zotron të pronën, duhet kishte akte administrative të cilat nuk janë në kompetencën e forcës zetare, por janë në kompetencën e autoritetet më të larta deri tek Ministri e Financave, ku rolin kryesore ka Ministri e Mbrojtjes. Pra, në këtë mënyrë, duket qartë që të gjitha punimet që po kryen, janë edhe si pas, më thënë, deklaratës ose përgjigjes e Ministrisë Mbrojtjes, pra nuk ka një miratim të punimeve që po kryen në depon e minave. Në kthimin e përgjive në ashton që nuk ka një kontratë qiraje apo një mënyrë tjetër me cilin mund t'jetë marrë kjo pronë. Pra nuk e di nëse ka zhvilluar apo jo. Atëre kjo nuk kupton që lejimi i ndërtimit është bërë jo me një akt administrativ i cili mund t'jetë kjo ku pronar është Këshilli i Ministrave, duhet ta kuptojmë. Pronari i gjitha aseteve shtetërore është Këshilli i Ministrave, vetëm ai ka të drejtën. Forca detare është administratore dhe kuptohet që në qoftë se Ministria e Mbrojtjes si Hall ka ndër mjet me nuk ka dieni që kjo është dhënë me qira, pasi duhet të jetë pjesë e procesit, kjo do të thotë që është lejuar firma private të punojë në të zezë. Do të thonë pa me një leje verbale ose me një zoti Meçollari, çfarë procedure standarde duhet ndjekin në këtë rast Komanda e Forcës Zetare kur shikon që në një pronë të cilën ajo administron dhe është vetë pronare, po cënohet, po ndërtohet, dikush ka hyrë aty, cila është procedurë standarde? Shko, për para se të kalim të procedurat, do të shkojmë afatin që është punuar. Të pak të unë nuk kam qenë prezent aty, por u futa teknikisht dhe pash në Google Earth. Punimet aty nga Google Earth i tregojnë që kanë filluar, kanë mbi një vit, që kanë filluar punimet në këtë teritor për 5.2 hektarë. Që do të thotë që është një kohë gjatë. Është një kohë gjatë dhe është kohë mjaftueshme që të ishte identifikuar, të ishte bërë procedimi penal, pasi në rastin në qoftë se nuk ekziston një akt i cili dorëzon pronën dikujt tjetër me vendim Këshillit të Ministrave ose Ministrisë së Financave, atëherë këtu kemi të bëjmë një tjetërsim prone. Çështja është dhe ndërtim pa leje në një pronë publike. Çështja është tjetërsimi pronës është bërë me miratim verbal, sepse detyra e forcës zetare dhe gjitha strukturave të tjera në Ministrinë e Mbrojtjes, siç është Policia Ushtarake, Shërbimi Informativ, apo dhe struktura e forcës zetare, kanë për detyrë të ruajnë pikërisht këto objekte që mos tjetërsohet apo keq përdoret. Në çfarë mënyre e ruajnë objektin, duke qenë se prona është jashtë planit të përhapjes? Objekti nuk ruhet me rojet armatosur, sepse me rojet armatosur ruhen vetëm objektit janë në planin e përhapjes. Objekti ka një administrator i cili e ka një inventar dhe ai është i detyruar çdo ditë që të shkojë dhe të bëjë kontrollin e territorit. Nga sa pat ju
Ishin punime që bëheshin brenda një dite, jo, brenda një jave? Ato kanë mbi një vit, unë jam thash, edhe punimet në teren duket që kanë mbi një vit, por dhe në Google Earth, i cili e tregon shumë mirë në historikun e tia, kanë mbi një vit, që do të thotë që... Diku halka ka çeduar? Do të thotë që, me thënë, nuk ekziston sistem, nuk ka funksionuar sistemi raportimit. Si duhet funksionon të sistemi raportimit? Cila është procedura? Si që ja u thash edhe këtë, përveç personit që e ka në administrim, që duhet ta kontrolloj çdo ditë, forcat detare dhe flotile detare, çdo muaj kryin dy kontrole me grupe pune. Një 15 ditë që bën forcat detare dhe një 15 ditë që bën flotile detare. Që do të thotë, të gjitha këto prona që janë jashtë plan prapë kontrollohen të paktën dhe në qoftë se nuk e kontrollon administratori për ditë, dy herë në muaj kontrollohen nga forcat detare plus detyrimet e tjera që mund të lini për shumë për shkak të një kontroli që mund të bëj policia ushtarake, për shkak të, që e ka detyrim të bëj kontroloni sigurimin e pronës, ose zbatimi e ligjit në forcën armatosë, është detyrimi policisë ushtarake, apo shërbimi informativ për çështje të veprave penale që ka detyrim të raportoj, apo institucione, struktura të tjera brenda ministrisë, siç është auditi dhe inspektimi, kanë detyrimet e tyre. Më fal, po ti the që është një gjë që nuk ndodh brenda ditës apo brenda natës, po pra, një gjë që ka vazhduar. Po si ka mundësi që se ka parë askush, edhe aty punimet kanë vazhduar prej një viti ndoshta. Shiko, okay. Kjo është, ky është rasti i tretë të paktën që evidentohet. Kemi Sarandën, kemi Shëngjinin, që janë në SPAK, dhe ky është rasti i tretë dhe ky është në një farë mënyrë duket edhe më flagrant. Sepse në ato raste ka pasur disa letra, kurse në këtë rast duket nuk ekziston asnjë letër e shkruar, në më thënë në kuptimin për zhvillimin e punime. Por në qoftë se në këto tre objekte, tre prona të flotës, do të gërmoni thell, do të gjeni si janë zbatuar procedurat e personelit për gradimin e generalve të admiralve, emërimin e tyre, shkarkimin, largimin nga forcat e armatosura. Pra ka dhe pra paskena do t'i gjeni në këto prona. Që është e njëjta kompani. Do t'i gjeni në këto prona të gjithë. Që ta bëjmë më të qartë, ndoshta çfarë po thua që ushtarak apo zyrtar të lartë të ushtrisë përdorin këto prona për të marrë aty do t'i gjeni çdo gjë, do t'i gjeni se si janë graduar, si janë liruar, si janë çgraduar, si janë emëruar në përdetyra, do t'i gjeni në këto prona. Dhe po t'i futeni më thellë, akoma, po të veni deri tek Sazani për planet e ardhshme, do të gjeni dhe si janë emëruar komandantët e përgjithshëm në për suita, hotelesh e tjera. Në këto pronat e flotës do të gjeni shumë sekrete. Po përse duhen në kaj shumë të pronat e flotës, duke qënë se po flasim për pronën në Porto Romano? Sepse janë në bus të intereson, detit. Ta shpjegojmë për qytetarët, përse i intereson një operatori privat që ka portin tregtar atje, kjo pronë? Sepse ai zgjeron aktivitetin. Zgjeron aktivitetin, krijon kapacitete të aktivitetit të tij. Nuk mund ta bëj dot këtë përmes një procedure ligjore, duke qenë se prona që nga edhe jashtë planit të përhapjes. Po, mund ta bëj, mund ta blej me ankant. Por blerja saj është shumë e shtrenjtë. Është 5.2 hektar. Po, dhe vepra penale shumë e shtrenjtë duket. Tash kjo është terbi i shtetit ligjor, që unë dua ta marr si funksionon, që unë dua ta marr në mënyrë të jashtëligjshme, të riskoj apo të paguaj lekët dhe ta marr. Me që jemi ke vepër penale, cila është përgjegjësia që ka fillimisht komanda e forcës detare dhe më pas e para e private? Për shkak të kohës që kanë zgjatur punimet, aty nuk kemi të bëjmë me neglijencë. Nuk kemi të bëjmë me si themun me një shpërdorim detyre me mosveprim. Sepse mund të konsiderohet edhe, ka dhe shpërdorim të tyre me mosverim, nuk zbaton ligjin, dhe kjo kryet një dhe përfiton dikush, pra ti, pa dashje, duke mos zbatuar ligjin, dikush përfiton dhe kjo kryet të shpërdorim të tyre me mosveprim. Po për shkak të kohës gjatë, që janë duke u kryer punimet, këtu nuk kemi të bëjmë më me shpërdorim të tyre me mosveprim. Kemi me veprim sepse e gjithë aktiviteti është bërë me leje. Është bërë me leje. Nuk ka mundësi të jetë bërë pa leje. U mua njerë më ndodhi që hyri rruga. Po.
5 metra brënda, ko... është në të njëjtën pronë. Në të njëjtën pronë, përpara 2 vjet. Ka qenë maj i vitit 2020. Po ndërtonte një rrugë kompania e portit, po privat, po ndërtonte një rrugë dhe hyri në pronën, në këtë pronë hyri rreth 5-6 metra duke zënë një territor për 20-30 metra katror. Sa po filluan punimet, administratori njoftoi komandantin e Durrësit, të grupit. Komandanti i Durrësit njoftoi komandantin e flotiljes në Pasha Liman. Komandanti i flotiljes më njoftoi mua nëpërmjet qendrës operacionale. Pra, informacioni erdhi në rrugë administrative sipas linjës komandim kontroli dhe erdhi tek unë. Atëherë njoftova policinë ushtarake, njoftova policinë e shtetit, vajta vetë në vënd, me komandanti dhe me administratorin, dhe brenda 2 orës u rivendos situata në vëndin e Durrë. Ata dolin jashtë teritorit tonë. Pra, për një teritor të jo më të shqyësh, ati e shqyër gjithë kodra, ati e rëzuar të gjitha godinat, biles dhe monumenti, nga qa pashur monumentin, unë nuk e pash monumentin që existonte për të burgosurit, për të burgosurit e luftës dytë botërore. Pra, është cënuar edhe monumenti i kulturës? Unë nuk e pash monumentin. Unë nuk e pash monumentin e të rënëve të luftës dytë, e të burgosurve të luftës dytë botërore, pasi a i ka qenë kam përqëndrimin luftën e dytë botërore. Si ju duket Shqipëria? Juve keni denoncuar dhe ju përgëzoj për qytetarin që keni treguar me veprimet e tuaja si bazën e Shëngjinit, si bazën e Sarandës, ku një prej kompanive e cila të paktën ka dy dokumenta si shtatë, që është vendimi këshillit të ministrave që e lejon zhvillimin e pronës portit të Limionit në Sarand, është e njëjta që ka dhe Porto Romano. Po, 2-3 firma rrotullojnë në gjithë këtë histori. Çështja ka shkuar dhe po hetohet në SPAK, madje ne thamë në fillim të emisionit që po pyeten dhe në dyert e SPAK-ut po shkojnë dhe zyrtar të lartë të qeverisë sotme. Pse nuk ka askush frikë? Pra, nuk ka frikas nga drejtësia, kur ti ke një çështje që të ka plasur dhe shkon dhe bën një shkelje ligji tjetër? Po ta shikosh me vëmendje, janë të njëjtët firma, të njëjtët persona në forcat e armatosura, të cilët ata që kanë qenë në detyrë për Sarandën, për Shëngjinin, kanë qenë për detyrë dhe për Porto Romano. Shef shtabi përgjithshëm i forcave të armatosura ka qenë presidenti aktual kur kanë filluar punimet në Porto Romano. Shef shtabi ka qenë një tip person. Pra, ai që ka detyrë, e ka për detyrë kontrollin, ruajtjen dhe sigurinë e infrastrukturës së forcës armatosur, është një nga detyrat e shtabit përgjithshëm, dhe e strukturave të tjera. Pra, nuk tjetër, komandë flote ka qenë dikush tjetër i cili është në SPAK për çështjen e Shëngjinit, por dhe komandi më pas prap ka lejuar. Pra, po ta shikojmë me vëmendje, kemi të bëjmë me të njëjtin, me të njëjtat firma dhe me të njëjtët persona, e kupton? Dhe prandaj u thash, po të grumoni thellë, aty gjeni gjithë politikën e personelit të forcave të armatosura në këto prona. Do të thonë pronat e flotës zyrtare janë përzdorur si pazar që ushtarak të ndryshëm të rriten detyrë, po tash un nuk nxjerr dot konkluzion tjetër, sepse një njeri me integritet që nuk ka peng në kuptimin në procesin e karrierës tia, nuk ka arsye pse mos të çojë në procedim penal që ditën e parë. Edhe mua më ka ndodhur në Shëngjin, më shqyen gardin, e njëta firmë që ngriti objektin, shqeu gardin, brënda ditës u bë procedim penal. Donë dhe tyte me forcë në bazë, në të njëtën pronë, vazhdoj procedimi penal. Qëndrojmë të Porto Romano, si ju duket në fakt përgjigja e Ministrisë Mbrojtjes, e cila thotë, si që parashtruam edhe më lartë, nuk disponojmë do një akt që ndo një subjekt privat të ketë fituar të drejtën për zhvillimin e pronos depos e mina. Do me thënë, nuk ka asë një akt që privatit ti ketë kaluar pronën. Akt administrativ. Pa, duhet ketë Ministria e Mbrojtjes një akt tjetë? Jo, nuk është e thënë duhet, sepse, shiko, që të ketë një akt duhet të zhvillojnë procedurat. Pra, Ministria thotë, nëse aty ka punime, unë nuk kam akt administrativ që të kemë dhe, shikoni gjeni në komandë e flotës tërë, Ministria e Mbrojtjes. Ministria thotë që prona nr. 219 ishtë depo e minave detare,
ka është pronë administrim të forcës detare dhe gëzon certifikat pronësie për këtë po, pasuri. Po pra, në, në këtë rast nuk ka asnjë shans që mund të ketë nuk ka shans përgjigjja e Ministrisë së Mbrojtjes së Shesak nuk ekziston asnjë dokument për zhvillimin e pronës apo për kalimin për tjetërsimin e pronës. Në fakt Ministria e Mbrojtjes nuk na është përgjigjur te një pyetje tjetër që kemi bër. A keni dieni ju për zhvillimin e kësaj prone? Si ju duket kjo shmangje e përgjigjes? Tash kjo është një përgjigje që kanë dhe për detyrim ligjor pasi i shkojnë në formën e kërkesës për informim. Kur jeni në detyrë edhe të mos kesh informacion, prap përbën mosveprim. Mosveprim. Dhe të mos kesh informacion kur je i detyruar të kesh informacion. Pra, këtu kemi të bëjmë, natyrisht, jo të gjitha strukturat mund të jenë një loj, dhe më thënë, mund të kënë të njëjtë, më thënë, fajsi të njëjtë, sepse kuptohet që dikush që e ka për detyrë të arruaj pronë dhe e ka në administrim me certifikat sigurie, me certifikat pronësie, kuptohet ka përgjegjësi të tjera në krahasuar me ata që duhet ta kontrollojnë, ose ata që duhet të dinë, duhet të kenë informacion, se ka disa elemente. Sa është vlera e kësaj prona? Po, në qofë se i futemi çmimeve të shtetit, shteti ka çmime shumë të ulta, por në qofë se i futet çmimeve të tregut, sikur me 100 euro metri katror se është në buzë të detit, bëmë 5.3 milion euro. Është një shumë, shumë e madhe për ta përballuar një firmë. Pra, ky është një dëm që mund të sepse, ligji e ka që ajo duhet shitet në ankant. Domethënë nuk mund të shitet. Da, e merr oferta më e lartë. Më e lartë. Duhet të shitet në ankant. Dhe po e mbani mend në 2010-ën ka pasur një dokument për shitjen e këtyre me ankant, ka qenë dhe kjo pronë, një çështje pronë. Sepse ka qenë jashtë planit. Jashtë planit, pra, dhe kjo është jashtë planit, pra, por problemi që ndronë që u pezulluan 2016-ën të gjitha këto prona. Por, dhe një qoftë se do të shpalet ankanti, ai do të afitoj, ai do japi çmimin më të lartë. Sepse nga pikpamja e dhënjes me koncesion ose me, me një euro, duket si kur nuk funksiono për shkak të modelit të biznesit që ekziston aty. Pra nuk bërë... Kam vetëm një kështu gjë të shkurtër për të saksuar ndoshta tek pjesa e që the që Ministria e Mbrojtjes nuk është në dieni të këtë kësaj gjëje. A duhet ta vente në fakt komanda e forcës detare në dieni ministrin kjo nëse aty do ishte të cënuar në bazë të rregullores e para ka dy momente. Kemi në bazë të kodit procedurës penale kemi vepër penale dhe çdo person i cili është në dieni të një vepër penale ose duhet të jetë në dieni për shkak të detyrës. Për një vepër penale, është i detyruar të bëjë kallëzim penal. Pra, komanda e forcës detare duhet të bënde kallëzim penal, sepse kemi, janë kryer, kemi veprime të pastra të veprës penale. Dhe e dyta, kemi si nga lejimi, ashtu edhe nga ndërtimi pa leje. Në të njëjtën kohë, në bazë të rregullores së jetës brendshme të forcave të armatosura, kjo përbën ngjarje të jashtëzakonshme. Dhe në bazë të rregullores, brënda në moment sa komande flotësme si pas regulores, në moment njoftohet me mesaj, Ministrin Mbrojtjes Shefi Shtabit Përgjithshëm, bas 24 orësh dërgohet informacioni para prak dhe bas 5 ditësh dërgohet informacioni përfundimtar në Ministri. Në Ministri dhe në Shtab Përgjithshëm në moment që ka ndodhur akti. Po akti ka ndodhur shumë për para se një vit. Ne tani do të kalojmë një tjetër moment fakt të emisionit, ku do të fokusohemi pikërisht tek baza e Sarandës. Në vitin 2020, kjo bazë i kaloi dy kompanive private për ndërtuar aty në fakt një kompleks elitar turistik. Por mënyra si Ministria e Mbrojtjes e kaloi përish drejtuesin e forcës Artur Meçollari ishte në fakt në kundërshtim me ligjin, procedurë e cila u denoncua në SPAK nga ai, ku ai akuzon ish ministrin e Mbrojtjes Olta Gjaçka dhe drejtues të lartë në fakt të shtabit të ushtrisë. Ne do të ndjekim një material filmik të shkurtër dhe më pas do të rikthehemi për diskutim sërish me të ftuarin tonë. Ishte po e minave të forcës detare në Porto Romano është vetëm një nga fragmentet se çfarë ka ndodhur dhe po ndodh me pronat e forcës detare gjatë viteve të fundit. Baza e Sarandës është njëra prej tyre, e vendosur në gjirin e Limionit, një nga perlat e bregdetit të jugut.
qeveria në korrik të vitit 2020 vendos që me çmimin simbolik 1 euro si përfaqja prej 265.000 metra katrorësh në pronësi të forcës zetare të jepej me qëra për 20 vjet dy kompanive Concord dhe Castrati. Ato do të zhvillonin aty projektin e marinës së Sarandës dhe do të investonin rreth 60 milion euro. Në sipërfaqen e dhëm për të ndërtuar resortin, përfshihen edhe 40.000 metra katror që është në planin e përhapjes së ushtrisë. Në kontratë thuhet se ky nuk do të cënojë veprimtarinë e forcës zetare dhe premtohet ndërtimi një bankine që do të shërbejë për veprimet e kësaj strukture. Por kur ka kaluar rreth 3 vjet nga nënshkrimi i kontratës, projekti është ende shumë larg përfundimit të tij, kjo dhe për shkak të hetimeve të nisura nga prokuroria e posaçme. Spaku vu në lëvizje për këtë hetim nga ish-drejtuesi i forcës zetare Artur Meçollari, i cili kallëzoi ministren e mbrojtjes Olta Gjaçka dhe drejtuesin e shtabit të forcave të armatosura në atë kohë Bardhyl Kollçaku, sot deputeti Partisë Socialiste. Meçollari i akuzon për shpërdorim detyre dhe ushtrim ndikimi, pasi mënyra me cilën kjo bazë u privatizua është në kundërshtim me ligjin, duke qenë se është anashkaluar shtabi i përgjithshëm i ushtrisë dhe forcat detare. Pas më shumë se 2 vitesh hetimi, SPAK thirri për të pyetur Artur Meçollarin dhe Bardhyl Kollçakun, të cilët qëndruan disa orë përpara prokurorit. Në kallëzim ish-drejtuesi i forcës zetare, përmend edhe persona të tjerë zyrtar të Ministrisë së Mbrojtjes dhe Ushtrisë Shqiptare, të cilët po ashtu do t'japin sqarimet e tyre në prokurori. Disa ditë më parë SPAK vendosi sekuestron mbi këtë pronë deri në fund të hetimeve. Si përfaqja ku do të zhvillohej resorti turistik, nuk mund të tjetërsohet dhe nuk mund të kryhet asnjë punim. Artur, si filloi e gjithë kjo procedurë dhe cila është shkelja që ish ministra Gjaçka ka bërë së bashku me ish drejtuesin e shtabit të forcave të armatosura zotin Kollçaku? Shiko, koncepti i pronave në planin e përhapjes është koncept për te administrimit të tyre si vlera materiale, si pas si një vlerë kontabiliteti. Nga pikpamja e kontabilitetit, pronar, nga pikpamja e pronës pronar është këshilli i ministrave. Vetëm ai gëzon të drejtën televizi të transferoj, të modifikoj pronat të tjera. Pra, kjo është e qartë. Por, në lidhje me pronat për përdorim ushtarak, ka një strukturë që ka vendosur se cili është statusi i tyre. Dhe statusi i tyre është i karakterit strategjik. Për këtë arsye, Parlamenti me vendim ka vendosur që pronat në planin e përhapjes i cakton presidenti dhe këtyre u jepit një status i veçantë i cili nuk mund të ndryshoj nga pronari. Nëse pronari, që është këshilli i ministrave, ndryshon pronat në status në planin e përhapjes, atëherë pse duhet lista e presidentit? S'ka nevojë tjetër. Këshilli i ministrave vendos mbi pronat, vendos dhe statusin e pronës. Jo, statusin e pronës e vendos presidenti. Dhe në këtë moment, këshilli i ministrave, edhe pse është administrator i pronave, nuk mund të veprojnë mbi pronat në planin e përhapjes. Këtë vendim, këtë gjykim e ka bërë gjykata kushtetuese në vitin 2015. Sepse në 2014 u ndryshua ligji për pushtetet dhe autoritetet. Dhe miratimi i pronave në planin e përhapjes ju kalua kryeministrit dhe ju hoq presidentit. Atëre, presidenti atërshmë një shani e qoj në kushtetuse. Dhe kushtetuse ja vendose, jo, planin e prapjes dhe vendosjes nuk do të mbaj kryeministit, do të ja qoj, do të mbaj presidenti, sepse është aset strategjik dhe është ai që vendosë në këtë mënyrë. Duke qenë në krye dhe të forcës armatosë. Duke qenë në krye, kjo nuk kuptohë që pa lejnë e ti, këshilli ministrave nuk mund të bëj veprime mbi pronat në planin e prapjes. Vetëm mi pronat në një, jo mi pronat në administrim. Në rastin konkret, për të folur, qëfar ka, konkretisht, qëfar ka bërë, pikërisht, dhënia me qira e të gjithë kësaj prone, nuk është miratuar nga presidenti Republikës. Pra, duhet të dilte një, ka shkelur detyrën që i ka avë një, ka dalë për te... Këshilli ministrave gëzon të drejtën të japi me qira të shesi, pronat jashtë planit për apjes. Kur them nuk ka marrë letë e presidenti, duhet të kishte dalë njerë prona nga plani për apjes dhe pastaj të vepron të këshilli ministrave. Këtë e kuptojmë. Atëherë e ka bërë këtë duke e shkelu ligjin. Pikërisht, sepse Ministria e Mbrojtjes, Ministria dhe Shtabi Përgjithshëm, kur i kanë propozuar këshillit ministrave që të jepet me qira, nuk i kanë thënë më parë presidentit nxire nga plani për apjes, por duke që në plani për apjes,
e kanë dhënë me qira. Pra, do të thotë që vula e presidentit në këtë rast nuk ka asnjë vlerë. Kur gjykata kushtetuese thotë jo, thotë. Po, është ai që vendos. Po zoti Kolçaku, çfarë ka bërë konkretisht? Ka bërë të njëjtin propozim, është njëtë, në linjë me ministrin e mbrojtjes. Në fakt ju keni rënë dakord fillimisht me zhvillimin e këtij projekti parimisht. Po, po. Me kushtin që aty të ndërtojë një bankinë e re për flotën. Jo bankin, të ndërtojë bazë. Çështja e bankinës është çështje propozimit të ministrisë. Të ndërtojë një bazë e cila do të ishte funksionale dhe brenda kapaciteteve dhe mos të jepe e gjithë prona, dhe mos të jepe e gjithë prona me qira. Por kjo, okay. Çfarë ndodhi më pas me shikosish problemin. Propozimi i forcës detare është në përgjigje të shkresës shefit shtabit përgjithshëm, sepse nga pikpamja ligjore, procedura për nxjerrjen e pronës në planin prapjes fillon në shtabin e përgjithshëm, nuk fillon në forcën detare. Gjithsesi, kjo nuk do të thotë që ne nuk ne bëm studim, dolëm në një projekt dhe i kërkuam, i thamë, çiko, ne nuk është se e refuzojmë, ne kërkojmë, siç kërkon, siç propozon edhe investitori, thotë të ndërtohet baza dhe unë e ndërtoj vetë, e ndërtoj falas të për forcën detare, si pas nevojave të saj, dhe ne e morëm në shqyrtim këtë, dhe dolëm konkluzionin, që ofse baza reduktohet, nga pikpamje si përfaqime, por ndërtohet një bazë e re, sepse atje ku do ndërtoj, nuk ekzistonte asnjë godinë, ndërtohet një bazë e re, por me kusht që ky projekt duhet i vete presidentit që të nxirrte nga plani prapjes pjesën tjetër dhe të linte vetëm pjesën e bazës që do ndërtohej. Pra, duhet që të përfshihej presidenti dhe në qoftë se presidenti do të miratonte projektin, do thoshte, thënë kjo bëj ligjore vetëm nëse miratonte. Vetëm në qoftë se miratonte nga presidenti. Edhe propozimi jon bëj ligjor, dhe në këtë moment nuk ka efekt ligjor, nuk kishte efekt ligjor. Ai do të quhej i ligjshëm në qoftë se presidenti do të miratonte projektin dhe pasaj do thoshte, nuk do prona ketë... Prona del jashtë. Po, prona e tepërt del jashtë planit përapjes, dhe pastaj këshilli ministra ka të drejtën... Baza e Sarandës do jetë 10.000 metra gatorë. Do jetë 10.000 metra, nuk do jetë 20.000, dhe pjesa tjetër vazhdon dhe jepet. Pra, këtu që ndronë thelbi... Po, pse nuk pritën në miratimin po, e presidentit për... Kur kënë zitim... Për qëfar ishte në zitime? Kur kënë zitim, nuk e di për qëfar ishte, po di që kishte në zitim. Nëzitim që... E kanë nxitim që nuk duket se kanë nxitim, pasi 3 vjet aty nuk është ndërtuar asgjë. Po mirë, kishte nxitim në atë kohë, pastaj ja nuk ndërtoni dot më sepse u bë regjistrimi i hetimit, e kupton? Pati kundërshti, fillimisht pati kundërshti nga forca detare sepse 10 ditë mbasi unë jam shkarkuar nga detyra, ai shefi shtabit përgjithshëm të forcave të armatë, general Bega, i ka kërkuar forcat detare që të zbatoj kontratën. Dhe forcat detare, mbas disa ditësh, i ka kthyer përgjigje që ne nuk jemi në gjendje të zbatojmë kontratën, por ngrini një grup pune në shtab përgjithshëm dhe bëni një studim për të zbatuar kontratën. Domethënë kjo ka ndodhur fikse në datën 18 gusht, kur unë jam liruar nga detyra në 7 gusht. Zoti Meçollar, ju keni bërë një shtesë kallëzimi në fakt për bazën e Sarandës. Çfarë informacioni ka shtesë aty? Për 2 vjet unë nuk arrita të merja dot shkresën që Ministri Mbrojtjes i kishte dërguar Ministrisë së Financave, që kishte iniciuar VKM-n. Do më thënë e kërkova në Ministri të Mbrojtjes, brënda afateve ligjore, si pas ligjit për drejtën e informimit, dhe nuk ma dhanë. Më pas, Juan Kimova, Komisioneri për drejtën e informimit. Komisioneri për drejtën e informimit, fillimisht ta që duhet a japi, i dërgoj dhe shkres ministris, pas taj më ktheu përgjigje që ta ka dhenë ministria në gjukat. Në fakt nuk ishte e vërtet, unë i paraqita gjitha provat që ministria nuk mund kështë dhenë asë një gjukat për një proces tjetër, që ishte proces administrativ, i paraqita provat, a i nuk ktheu më përgjigje, i dërgova një letër të gjatë me të gjitha provat që kisha, që nuk më ishte dhenë dokumenti, dhe që komisioneri duhet ta detyronte ministrin që të më jepte dokumentin. Ja dërgova për dini kryeministri, kryetarit kuvendit, ministrit të mbrojtjes, ambasadorit të BE-s, ambasadorit amerikanë, që të krijoj një loj sensibilizimi, nuk ktheu njeri përgjigje.
As. Letra ishte për komisionerin, ata ishin në dieni. E kuptoj. Dhe nuk ktheu njëri për... Një muaj mbasi ata nuk ktheu asnjëri për gjë, atëherë bëra padim penale për ministrin e mbrojtjes dhe komisionerin. Por në këtë moment nuk kisha informacion për rolin e ish-shefit shtabit Kolçaku. Dhe mi po në qershor të vitit 2020, Zëri Amerikës bëri një emision në lidhje me dy pronat. Dhe gjatë kësaj periude i kërkoj informacion ministris dhe ministria i dha pikërish këtë shkres. Atë që ti kishe kërku. Që unë kisha kërkuar. Dhe unë kuptojte Lenzova, sepse ishte pjese e bashkëpunimit, por nuk kisha një kopje time, sepse kuptojte ishte drejt e tyre që ta kishin dhe nuk kishim se të ma evnin mua. Atere i bëra kërkes ministris. Dhe ministria ma dha, kuptojte që e kështë nëzirë njëre dhe ma dha, dhe aty arita të kuptoja për rolin i shefit shtabit përgjithshëm në gjithë të histori dhe falsifikimi që ishte bërë, sepse... Mund të na i shpjegosh pak? Shefit shtabit pa autorizim, pa miratimin e forës detare, shkruan që si pas miratimit, edhe me miratimin e forës detare, propozojmë që t'jepe të gjithë prona në inventar, me qira, dhe aji që do mërë të pronë me qira, të në ndërton të neve një bankin, që e kishte prap dhe aji bankinën në pronësi, e kupton? Bankinën e forcës detarë. Po pra, sepse do t'a kishte aji, sepse bankinën, e kupton, bankina është pjesë e teritorit toksore, dhe aji e kishte gjithë teritorit. Pra, do t'a ndërton të për ne në tokën tonë, që e kishte marë me qira. Edhe vetëm thjesht një bankin. Dhe këte e kështë e bërë duke deklaruar që unë, dhe më dhe që forcët dëtare është dakord. Kur në fakt, ne nuk ishim dakord. Ju si shëtë shprehur, pra? Nuk ishim shprehur, dhe më thënë, kështë e një shprehje të janarit, por nuk ishim shprehur konkretisht që jemi dakord, nuk ishim thënë. Nuk ishim shprehur në mënyrë ligjore, si që kërkoni. Në mënyrë ligjore, si që ashtu, dhe jo direkte. Dhe jo për pjesën e bankinës, por për... Jo, nësë kishim, akoma nuk kishim vajtur tek projekt, jo, nuk kishim deklaruar akoma projektin. Projekti është deklaruar një ditë më mbrapa. Në momenti që shefi shtabit ka deklaruar të jepet e gjithë prona dhe të ndërtojt një bankin, në nuk kishim akoma deklarim, dhe nuk kishim shprehur pro. Dhe ditën tjetër neve bëm dhe deklarimin ton, që i dërguam projektin që kishim, dhe Ministri Mbrojtjes në shkresën që i dërgonë Ministrisë Financave, në shkresën kryesore, fut propozimin e shefit shtabit dhe për forcën detare, thot, dërgoj dokumentat, si që dërgojnë ca dokumentat. Dërgoj disa dokumentat, thot, edhe e kaqë. Dhe kjo shkresë, iku. Atere, në këtë moment, dhe më dhe unë kuptova që në këtë histori ishte i përfshirë dhe i shefit shtabit. Sepse, si pas ligjit, dhenja me qira e pronave jashtë planit për apjes nuk përfshin shefin e shtabit në detyrë në këtë histori, sepse kur prona është jashtë planit për apjes, nuk është kapacitet operacional dhe shefi shtabit është i pa përfshirë në VKM 54. Pra, të gjitha pronat që janë jashtë planit për apjes, institucionet apo komandat majnë lidhje direkt me Ministrinë e Mbrojtjes, nuk majnë lidhje me shtabit. Kur prona është në planin e prapjes, komandat majnë lidhje me shtabin e përgjishëm. Tashti, në këtë moment, kur shkresa e shefi shtabit ka bazë ligjore VKM 54, shefi shtabit nuk ka asë një lidhje me dhënin me qiram të pronës. Shefi shtabit ka lidhje në qëfë se do spatoj procedura që të vendet e presidenti, po, aty a ishte kyçi i hartimit dokumentacionit. Ju jeni thirrur disa herë në prokurorin e posaçme. Çfarë keni deklaruar aq sa mund na thoni? Dhe a ka patur edhe një përballje me ish kolegët tuaj? Unë nuk kam asnjë gjë për deklaruar për çfarë ka ndodhur brenda. Çfarë ka ndodhur brenda derës dyerve të spakut, sepse ato përbëjnë sekretet i mor. Domethënë, por këtë gjë e deklaroj, e kam thënë për para, kam besim të drejtësia në prisit dhe të spaku në veçantin, në lidhje me trajtimin e çështjeve në më thënë. Tur, një pyetje, ndoshta mund të agendë bërë dhe erë tjera, po a ka lidhje shkarkimi juaj nga detyra me mënyrën si janë privatizuar pronat e flotës dhe tarë, me doni që kjo shkarkë? Po, shkarkimi im ka lidhje direkt me çështjen e bazës Sarandës.
Vetëm me bazën. Vetëm me bazën e Sarandës. Një tjetër çështje e kallzuar në SPAK nga zoti Meçollari është edhe çështja e bazës Shëngjinit. Për këtë rast, ai akuzon presidentin Bajram Begaj, i cili më parë mbante detyrën e shefit të shtabit të përgjithshëm të ushtrisë. Brenda territorit të kësaj baze është ndërtuar një godinë 4 katëshe duke cënuar sigurinë detare. Ne do të ndjekim një material filmik dhe më pas do kthehemi sërish shkurt në studio për ta komentuar. Nga 2016-a dhe deri tani, kanë dalë nga plani për hapjes 133 hektar tok që i përkisnin dhe ishin në administrimin e forcës detare. Gjithçka ka nisur më 26 janar të vitit 2016, ku shefi shtabit të përgjithshëm të asaj kohe, General Major Jeronim Bazo, me anë të urdhrit numër 78, ngriti në shtabin e përgjithshëm të forcave të armatosura një grup pune për vlerësimin e pronave të forcës detare. Kryetari i grupit të punës ishte Kolonel Ilir Xhebexhia, drejtori operacioneve dhe stërvitjeve në shtabin e përgjithshëm të forcave të armatosura, aktualisht komandant i forcës detare me gradën General Brigade. Në përfundim, grupi rekomandoi coptimin e pronave në 4 bazat kryesore të forcave detare. Baza e Pashalimanit u nda në 4 prona, ajo e Kepit të Palit në 2 prona, baza e Shëngjinit në 3 dhe baza e Palermos në 2 prona. Në hartat shoqëruese për bri pronave të nxjera nga plani për hapjes, është shkruar pronë lirë. Në bazën detare të Pashalimanit mbetën 14 hektar, ndërsa pjesa tjetër rreth 80 hektar u nda në 3 prona, të cilat u lanë jashtë planit të përhapjes. Kepi Palit deri në vitin 2015 kishte një sipërfaqe prej 72.4 hektar. Pas ndarjes së re u reduktuar në 38% të sipërfaqes, duke mbetur rreth 45 hektar. Baza detare Palermos me sipërfaqe prej 28.8 hektar u rrudh në 6 hektar duke lënë jashtë planit të përhapjes 22 hektar. Baza detare e Shëngjinit kishte një sipërfaqe prej 6.6 hektarësh dhe në 2016-ën aty mbetën vetëm 2.6 hektar. Por Shëngjini ka një specifik tjetër, pasi brënda këtyre pronave në vitin 2020, nis ndërtimi një objekti 4 katësh nga një person që e pretendon të tokën. Për këtë çështje ka një hetim nga Prokuroria e Lezhës dhe nga SPAK, ku kallëzimi në Prokurorinë e Posaçme është bërë nga ish-kreu i forcës detare Artur Meçollari. Për këtë ai akuzon presidentin Bajram Begaj për shpërdorim detyre, i cili në atë kohë mbante detyrën e shefit të shtabit të përgjithshëm të ushtrisë. Për të nxjerrë 133 hektar tokë nga plani për hapjes së ushtrisë, nuk është marrë miratimi presidentit të Republikës si drejtues i forcave të armatosura. Sipas ligjit është firma e tij ajo që jep fuqi vendimit për të nxjerrë një pronë nga plani për hapjes. Firma e fundit e vënë nga një president për të miratuar planin e përhapjes është ajo e Bujar Nishanit në vitin 2014. Zoti Meçollari, si ka mundësi që një privat të ndërtoj brënda teritorit të një baze, më fakt, ushtarake? Si ka ndodhur kjo? Atje, unë thash, mund të gjeni çdo gjë, po të gërmoni. Mund të gjeni çështjet e menaxhimit personelit, çështjet e menaxhimit financave, çështjet e menaxhimit pronave të forcave të armatosura, do të thënë është tesar, ai është tesar. Do të thënë në mënyrë se por, unë ja u tregova që i njëti person ka ardhur, ka shqyrë gardin dhe është bërë ndjekje penale. Por, në basi unë u largova nga detyra, personi ka ardhur dhe ka filluar ndërtim. Personi, që të jemi korrekt, kishte certifikat pronësie. Por, ligji për pronat publike nuk lejon këthimin e pronës kur prona është në planin e përhapjes dhe të vendosjes. Vetëm, pra, mund të lejoj në çdo vend. Ligje ka taksative. Pronat në përdorim ushtarak nuk lejohet të kthehet prona. Ta, i merë, ose dëmsh përblim fizik, mund të marri dëmsh, ose kompensim në vënd tjetër. Pse? Sepse interesi i sigurisë kombëtare, interesi i mbrojtjes, është interesi më i lartë publik. Është më i lartë, është më i lartë dhe se investimi strategjik. Është më i lartë dhe se investimi strategjik. Interesi i mbrojtjes dhe i sigurisë. Prandaj ligji ka përcaktuar. Atëherë, mbas largimit tim, ky person ka marrë leje nga strukturat ushtarake dhe ka filluar ndërtimin. Është lejuar nga struktura ushtarake? Është lejuar, hynte me makina brënda. Hynte me makina brënda, me makina. Hynte makina, nuk hynte aty. Hynte andej nga është feneri, nga buzët detit, hynte, kalonte me makinë, shkarkonte zhavorin, do më thënë ishte si në pronë të tia në të gjithë teritorin.
Dhe në filim të janarit, unë e mora vesh, në filim të janarit, bëra një status në Facebook, objekti ishte në Katlavan, sa këshin dalë hekurat mbi Katlavan. Që ndodhë, shefi shtabit përgjithshëm në atë kohë, Barjan Begaj nxjerr një urdhër për bllokimin e punimeve dhe sigurimin e bazës. Pas statusit tuaj, që e bëtë publik. Po, dhe një urdhër që normalisht duket normal. Mi po që ndodhë, a i autorizon forcën të tare dhe policinë është arake që të bëjnë këtë gjë. Nga moment në zire se urdhër, dhe në datën 5 mars, objekti vajti në 4-4 dhe pse kishte urdhër të shefit shtabit përgjithshëm. Pra, më thellohet edhe më shumë. Pikërisht, tani, në datën 5 mars, unë i dërgoj një letër ministrit publike, ministri, duke të aty u vëni në djeni, ose aty u e kuptoj që duhet në dhepronte, nxjerr një urdhër, forcat detare dhe policia ushtarë, të njëti në urdhër që nëzori shefi shtabit, të blokojnë punime. Dhe çuditërisht, me urdhër e ministrit u blokuan brënda 24 orëve, pa mbushin 24 orë, me urdhër e shefi shtabit, 3 muaj nuk u blokuan. Atër ku është bërë shkelja ja nga zoti Bajram Begaj? Ja ku është bërë shkelja? Ja ku është bërë shkelja? Se ju keni kallëzuar Bajram Begaj në spak. Po pikrisht, sepse, le të themi që nga data 12, dhe në datën 10, dhe në 5 mars, Bajram Begaj nuk ishte djeni që aty vazhdoni punimet. Le ta marim të mirë qënë. Në datën 5-6 mars që e mbulo e që e blokoj ministri, urdhrin e kanë zjerë në përmjet Bajram Begës. Që do thot, në atë moment, Bajram Bega ka qenë në djeni që atje ishin bërë punime, ndërsa urdhri ti ishte edhe në 3 muaj para. E di që do thot, në kodin penal ushtarak, mos zbatimi urdhit, të ushtarakut madhor, drejtus, është vepër penale, e rënd penale. Neni 27. Kush nuk e ka zbatuar në këtë rast? Atëre, përse i shefi shtabit përgjithshëm, në momentin që evidentoj që dy varësëve të ti që u kështë edhe në urdhër, nuk ishin zbatuar dhe ti, nuk ishin prekurori. Pra edhe aji nuk... Pra do të thot që është i përfshirë me shkelje syri me mos veprim në këtë histori. Dhe tjetra, okej, po pasaj pse i promovojnë në gradë në detyrë në mëmbrama? Pra, më kuptonë ku themu që tek prona dhe ushtrisë ju mund të gjeni... Po për privatin, qëfar ndodhe? Për privatin ndodhe një ferë, në basë kësa një historie, në basë blokimit, forcat detare, basë e blokoj ministri, forcat detare i dërgon një kalzim në SPAK, për privatin, për falsifikim dokumentash. Dere në datën 5 pril, a i kje blokoj ministri, a i kështë dokumentat regullta, për forcën detare. Kër e blokoj ministri, ata dërgojnë për falsifikim dokumentash në SPAK. SPAK-u e konsideroj si jashtë objektit ti, sepse nuk ishte persona, dhe e dërgojnë prekurin e lejës. Prekurin e lejës e morin e tim, dhe faktikisht është regjistruar vepër penale për falsifikim dokumentash, ku janë kadastra, bashkia, nuk e di, jo bashkia, jo më duke, po dhe në kadastra dhe personi, dhe është vendosur sekuestro preventive mbi objektin nga gjykata e lejës. Turo, në vitin 2016, në fakt, shefi shtabit të përgjithshëm Jasaj Kohë ngriti një grup pune për vlerësimin e pronave të forcës detare. Si përfaqet e disa bazave u ndan në disa pjesë, ku pjesa më e madhe e tyre u quajt pronë e lirë. Çfarë do të thotë kjo dhe pse u bë në këtë formë? A njeh ligji termin pronë e lirë, ligji ushtarak, në fakt? Jo, ligji nuk e njeh. Ligji e pronë plan prapjes, pronë e shplan prapjes. Nga pikpamja procedurjale, urdhri i shefit shtabit është korekt, sepse shefit shtabit ngrë grupër e punës, dhe a i ngriti një grupë punë. Grupi punës mori një vendim dhe ndau 4 prona me si përfaqe 200 hektarë, i ndau në 11 prona dhe si pas termave që përdori grupi punës, 133 hektarë duhet i dini pronat lira. Por ato mund të dilin pronat lira, dhe në këtë moment nuk ishin pronat lira, ishin prona potencialisht të lira, por nuk ishin të lira. Dhe tashi, këtë vendim që mori komisioni, duhet a qonin të presidenti Republikës. Pra, sërish, nuk ka qenë prona e lirë, sepse nuk ishte dal nga planin përhapjes. Sepse nuk ishte dal nga planin përhapjes. Sepse i fundit është miratuar në 2014. Dhe pronat undan me VKM, pra undan nga 4 u bërë 11 prona, dhe këto 7 pronat që dolin nga prona bazë,
i quani prona të dalë nga plani prapjes, ku nuk ishte i vendim të presidentit. Kjo është, në më thënë, ishte një truk administrativ për të... Për të lejuar atë që ndodhë në fatë. Për të bërë të mundur atë që nuk e lejoj gjykata kushtetuse me vendimin për t'i kthyer presidentit miratimin e pronë në plan prapjes. Pak me vlerësimin e vitit 2016, çfarë ndodhi në fakt me bazat e tjera? Si u ndan ato, se kemi bazën e Kepit Palit, kemi... Kepit Palit u ndanë dy prona. U ndanë dy prona. Shëngjini u ndanë tre prona. Pasha Limani u ndanë në katër prona. Palermo u ndanë në dy prona. Pra, po ta shikosh... Po Saranda pse u la veç? Duket nuk u ka vajtur mendja në atë kohë. Nuk kam patur interes nga privatet. Nuk ka pasur në interes. Edhe, pse mendon që u ndan në këtë formë? Shiko pse u ndan, sepse dekreti presidentit, kur thot për pronë plan terapjes, ka numrin e pronës, emrin e pronës dhe një koordinat, nuk ka si përfaqen. Por kur ai ka miratuar numrin e pronës dhe emrin ka miratuar në fakt si përfaqen, si një si përfaqe unitare. Në momenti që është ndarë prona në tresh, pronës ku bie koordinata nuk i është ndryshuar numri dhe emri. Dhe dy pronave tjera, apo një pronë tjetër, një si është ndarë, i është ndryshuar emri dhe numri. Dhe po të marrësh të vesh në listën e presidentit, që ka miratuar në 2014, a i ka miratuar të gjithë një. Po. Sot gjendet vetëm një pjesë e vogël atje ku bie koordinata. Ajo, vetëm ajo përputhet. Pra në këtë mënyrë, me një truk administrativ është kërkuar të eliminohet dekreti presidentit. Të më thënë, ta nashkalohesh presidentin në të rast. Në miratimin e plan terapis. Në këndvështrimin e siguris, sa problematik mund tjetë ngritja një bazë ushtarake afër komplekseve turistike? Ka problema apo jo? Kudo që të vesh, përse përveç se ndihet më i sigurt, nuk e besoj se ndihet i kërcënuar. Bazat e tjera nuk janë për të luftuar, janë për të shpëtuar turistët, për të krijuar atyre një mjedis më të sigurt. Këto nuk përbën, nuk është në një element. Por, çështja është që bazat e tjera janë të rëndësishme për operacionalitetin e forcës detare. Dhe pikërisht, nëse ti shikosh vendimin e fundit të gjykatës, gjykata ka më është, unë po i them vetëm ka gjithë vendim historik. Sepse, që të ruaj operacionalitetin dhe kapacitet e forcave detare, e disa struktura janë që duhet të ruaj në atë. Filon nga parlamenti, presidenca, këshilli ministrave, kryeministri, ministri mbrojtjes, këshilli sigurisë kombëtare, komandi flotës, është dhe një komision, një këshill që këshillon ministrin e mbrojtjes. Dhe shtabi përgjithshëm, dhe shefi shtabit. Pra ja rreth 10-12 struktura shtetërore që përgjigjen vetëm për të rritur, për të rritur dhe ruajtur kapacitetet operacionale të forcës detare apo të gjitha forcave. Dhe çfarë ka thënë gjykata? Gjykata ka thënë sekuestor preventive sepse janë cënuar, është cënuar operacionaliteti dhe kapacitetet operacionale të forcës detare. Pra, u ka thënë këtyre institucioneve, ju nuk e bëni dot, po e bëju. Po, çfarë ndodh tani me... Unë mendoj që presidenti do mbledh këshillin e sigurisë kombëtare, do të diskutoj për këto çështje. Po, mendon që mund ta mbledhë presidenti? Mund ta mbledhë, po përjashton shëngjinin nga çështjet e diskutimit edhe... Ju në fakt keni patur një konflikt të ngjashëm edhe me ish kryeministrin Berisha. Nëse do përmbledhim të gjithë ministrat e mbrojtjes me cilët ju keni punuar, kë mund të cilësoni më profesionistin? Nuk mund të, ja, më thënë... Po më jo profesionistin? Nuk duhet të bëj deklarime për të tilla, do më thënë, sepse është subjektiv. Po rolin e sjelljen e institucioneve, po them këshu në nivel politik, ministrisë mbrojtjes në këtë rast, si do të cilësonit në raport me, ndoshta ju mund flisni vetëm për komandën e forcës detare, po si janë sjell me forcën e komandës detare, por edhe me atë që përfaqëson forca detare, pronat? Zakonisht në përgjithësi një drejtues duhet të fokusohet në mision. Ky është objektivi. Sepse misioni mbështetet mbi kapacitetet, mbi operacionalitetin, mbi personelin, mbi motivimin, mbi moralin, mbi profesionalizmin, meritokracinë, e tjere ka ca regula, po u fokusove të
menaxhimi i pronave do ta harrosh mision. Se natyrisht që do merret jo, po more, shiko, dita ka 24 orë. Në qofse ti merresh edhe kuptohet ca orë do flëshgjim, do hash ushqim, do merresh me familjen të ngelet 8 orë, të ngelen 8 deri në 10 orë në ditë që mund merresh. Në qofse këto 8 deri në 10 orë do merresh me çështjen e pronave, nuk ke kohë të merresh me misionin e strukturës. Tërë shumë faleminderit për mundësinë e bashkëbisedimit. Faleminderit. Ky ishte Kronos, në fakt edhe për këtë të njëjtën, ne do të rikthehemi sërish javën që vjen me të tema të tjera mjaft interesante. Mirupafshim.